Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit për praninë. Në kuadër të punës hetimore për zbardhjen e gjarave të vjetra kriminale të ndodhura më parë, si rezultat një pune policore dhe procedurale të prandëprerë disa javore, në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë dhe Kurbin, duke përdorur metoda speciale të hetimit nga strukturat e krimeve të rënda në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, strukturat forcës posaçme operacionale në bashkëpunim me Komisariatin e Policisë Kurbin, Drejtorinë Vendore të Policisë Lezhë, mbështetur nga forcat operacionale të FNSH-s dhe RENEA, është finalizuar me sukses operacioni policor i koduar Storm. Si rezultat i këtij operacioni, për llogaritë procedimit penal numër 610, viti 2022 i Prokurorisë së Rrethit Gjyqësor Tiranë, procedimit penal numër 289, viti 2021, Prokurorisë së Rrethit Gjyqësor Kurbin, për vepra penale, vrasje me dashje mbetur në tentativë e kryer në bashkëpunim, arbajtje pa leje, vjedhje, është bërë i mundur kapja dhe ndalimi i shtetasve. Ibrahim Difaj, 31 vjeç, banues në Kurbin. Damian Leshaj, alias Besmir Prela, 34 vjeç, banues në Mamuras, Kurbin, i dënuar më parë për vepra penale të vjedhjes. Robert Laçi, 52 vjeç, banues në Fushkruj. Ilirian Peçi, 47 vjeç, banues në Durrës, i dënuar më parë në shtetin italian për grabitje të bankave, trafik lëndë narkotike. Është arrestuar në flagrancë shtetasi. Erion Mulaj, 30 vjeç, banues në Durrës. Janë proceduar në gjendje të lirë shtetasit MM, 67 vjeç, banues në Durrës, EV, 30 vjeç, banues në Kurbin. Gjithashtu shpallur në kërkim shtetasi Shpëtim Kraja, 35 vjeç, banues në Shkodër, për veprën penale vrasim për tentativ, armbajtje pa leje, vjedhje, i cili ka qenë i shpallur në kërkim nga prokuroria e rrethit gjyqësor Shkodër më parë për veprën penale të vjedhjes. Nga puna e bërë deri tani rezulton se këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin në kohë dhe vende të ndryshme janë autor dyshuar të ngjarjeve si mposhtë. Vrasje mbetur tentative punojës së policisë e kryer në bashkëpunim, armbajtje pa leje, mosbindje urdhit punojës së policisë, ngjarja ndodhi në datë 14/2022 në qytetin Fushkruj, autor dyshuar të cilës janë shtetasit Irfan Difaj, Shpëtim Kraja dhe shtetësja EV. Më datë 14/2022 në qafë Kashar, shërbimet e policisë kanë përfshirë ndalimin e mjetit, i cili nuk ka ndaluar dhe është larguar në drejtimin e Fushkrujës. Në tentativë për të larguar, mjeti është përplasur dhe personat që ndodheshin në mjet kanë dalë duke qelluar me armë drejtimin e punojës së policisë dhe duke përfituar nga terreni dhe errësira nuk është bërë mundur të kapen. Vrasja me tentativë shtetasit AG ndodhur më datë 17/8/2021 në vendin e quajtur fshati Adriatik Fushkuqe, është tentuar britet me armë zjarri shtetasi AG. Autorët dyshuar të kësaj ngjarje janë shtetasit Ibrahim Difa, Ilirian Peçi dhe Robert Laçi. Më datë 17/8/2021, shtetasit Ibrahim Difaj dhe Ilirian Peçi, kundrejt pagesës për 20.000 euro, të bërë nga shtetasi Robert Laçi, kanë tentuar të vrasin shtetasin AG. Vepra penale vjedhje automjetit tip Mercedes-Benz në pronësitë shtetasit IM, ndodhur më datë 11/2022 në Vorë, autor dyshuar janë shtetasit Ibrahim Difaj dhe Shpëtim Kraja. Vjedhja automjetit tip Volkswagen Turan në pronësitë shtetasit JM, ndodhur më datë 25/2021 në lagjen 5 Laç Kurbin. Autor dyshuar janë shtetasit Ibrahim Difaj dhe Shpëtim Kraja. Vjedhja e sendeve të shtetasit AD më datë 25/2021 rreth orës 05 në autostradë të në kalimi Patokut në lagjen numër 6 Laç Kurbin, pasi ka zbritur nga autobusi që ka ardhur nga Gjermania, i kanë vjedhur për të folin një telefon celular. Autor dyshuar janë shtetasit Ibrahim Difaj dhe Shpëtim Kraja. Vjedhja me dhunë e disa produkte ushqimore në një market të shtetasit KC, më datë 26/2022 në vendin e quajtur Malbardh, Fush, Milot, autor dyshuar janë shtetasit Ibrahim Difaj, Shpëtim Kraja. Materialet i kaluan për hetimet të tëshme, prokurisë pranë gjykatës së shkallës parë Tiranë, në ngarkim shesë Ibrahim Difaj, Damian Leshaj dhe Shpëtim Kraja për vepra penale vrasje mbetur tentativ e punojës së policisë, kryer në bashkëpunim, armbajtje pa leje, mosbindje urdhit punojës së policisë dhe vjedhje me dhunë.
Erion Mulaj për vepra penale, prodhim dhe shitje narkotikve, mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve të zjarrit, armëve shpërthyese dhe municioneve dhe shtetas SSV për veprën penale moskallëzim të krimit. MM për veprën penale, prodhim dhe mbajtje pa leje armëve të gjuetisë dhe sportive. Gjithashtu, materialet i kaluan për hetimet më teshme edhe prokurorisë pranë gjykatës shkallës parë Kurbin, në ngarkim të shtetësve Ibrahim Dipaj, Ilirian Peçi dhe Robert Laçi për veprë penale vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim e mbetur në tentativë, armbajtje pa leje, si dhe në ngarkim të shtetasit Ibrahim Dipaj dhe shtetas që patën në kërkim shpëtim kraja për veprë penale të vjedhjes me dhunë kryer në bashkëpunim më shumë si një herë. Duke përfunduar, garantojmë qytetarët se strukturat e policisë shtetit në ndërtimin e prokurorive respektive në bashkëpunim me strukturat tjera ekzekutuese po punojnë intensivisht dhe do të punojnë intensivisht për zbarin e ngjarjeve të tjera kriminale të ndodhura më parë dhe shpresojmë se shumë shpejti do të kemi rezultate. Faleminderit. Se nuk është raportuar më herët kjo ngjarje nga fundit janar, por pasi ishte vetëm një aksident. Jo, është raportuar ajo. Fillimi i kësaj ngjarje ka ndodhur në zonën e qarkut Tiranës dhe pastaj ka vijuar në drejtim fushkruës. Është raportuar edhe në komunikat. Për të vijuar në raport me pyetjen fillimisht, dhe për të thënë dy fjalë si konkludim për operacionin e bërë, jo, ne kuptojmë shumë mirë të drejtën tuaj për të informuar dhe të drejtën e qytetarëve për të qenë të informuar, megjithatë duhet kuptoni dhe punën e organeve ligjzbatuese, të cilat jo çdo veprim hetimor mund të përplasin në faqet e para të gazetave, duke respektuar normat e kodit procedurës penale për efekt të sekretit hetimor. Si që theksua dhe nga drejtori, ajo për cilën ne menduam të jemi për balë ju shësot, nuk lidhet thjesht me faktin për t'ju prezentuar që kemi zbuluar disa autor të disa veprave penale, sepse kjo është puna jone përdiqme dhe zbulimi autorve është funksioni ynë kryesor, por është për efekt të fakti që disa prokurori, kemi këtu dhe gjej rastin të falenderoj prokurorin e prokurorisë Kurbinit, drejtorin vendore të policisë Lezhë, drejtorin vendore të policisë Tiranë dhe prokurorin e rrethit gjyqësor Tiranë, të cilat dëshmojnë më së miri koordinimin ndërinstitucional në bashkëpunimin në punë me qëllim zbardhjen e ngjarjeve të cilat cënojnë jetën dhe sigurinë e shtetasve shqiptar. Pra, misioni ynë normalisht është i tillë, është i parashikuar në normat përkatëse, por ama shprehim dhe japim edhe qëllimin kryesor dhe garantimin e plot të publikut që vion dhe tyra jonë, jemi këtu për t'ju shërbyer publiku të gjërë dhe për të bërë detyrën tonë sa më mirë. Ju faleminderit.